Flasim për investime apo hapësira të reja publike për Shkodrën, por janë vetë qytetarët e saj, ato të cilët nuk ruajnë ato çfarë kanë. Një tjetër pamje e shëmtuar i ofrohet këtij qyteti. Ndriçimi i lulishtës së Isa Buletinit në lagjen Perash të qytetit të Shkodrës është një tjetër investim publik i quar dëm, prej personave të papërgjegjshëm, të cilët përveç dëmit ekonomik nuk përllogarisin dëmin e imazhit që përcjell kjo sjellje, jo vetëm tek qytetarët e Shkodrës, por edhe turistët që vizitojnë qytetin. Me gjithë apelin e erë pasershëm të bashkisë së Shkodrës, drejtuar qytetarëve për mirë mbajtjen e mjediseve publike dhe ruajtjen nga dëmtimet e investimeve, sërish ndërgjegjësimi vijon të jetë i ulët, e së bashku me këtë problem, edhe institucionet vendore vijojnë të mos i përgjigjen në kohë këtyre individve. Janë miliona lekë të quara dëm, jo vetëm në këtë segment të qytetit të Shkodrës, por në gjithë territorin e bashkisë, ku dëmtimet e investimeve publike po kalojnë edhe numrin e atyre investimeve që zënë fill në këtë qytet.